Zotin Agroneza dhe Zotin Dorian Duçka në vitin 2017-2018 dhe fola për Zotin Agron, i cili e përsëris vjen nga Lëvizja Demokratike, shumë i afërt i të ndjerit Azem Hajdari, fis me Besnik Mustafain, njerëz të nderuar pa diskutim, të cilin nuk e kam njohur më parë asnjëherë dhe me cilin nuk kam shkëmbyer as letra, as interesa dhe as një gjë tjetër, por e kam takuar vetëm në praninë e zyrtarit të lartë të FBI-s. Për sa i përket personit tjetër, ka qenë zëvendës ministër i energjetikës, mos e bëm po energjetikës në koalicionin e vitit 2013 dhe pastaj për një farë kohe ka punuar pranë meje pa pagesë. Zoti Rama, atëherë pse opozita po e përdor një hetim në Shtetet Bashkuara kundër nesh? Se opozita po e përdor një hetim në Shtetet Bashkuara kundër nesh, kundër me, unë jam mësuar me këto, unë realisht jam i ngopur dhe i mbi ngopur me të tilla historira që synojnë vetëm qorëllëpsjen e njerëzve dhe krijimin e një klime agresiviteti, dasie, gjysmën vërtetash janë dhe gënjeshtrat më të mëdha etj. Dhe më mirë të shpenzoj më shumë kohë nga koha që i kam dhënë nxjerrjes përditshme të këtyre gurve që hidhen në lum dhe pastaj hajde t'i nxjerrim, t'i shpjegojmë, t'i sqarojmë për të bërë më shumë punë për njerëzit, për zgjidhur më shumë hallë për njerëzit, natyrisht pa shkëputur komunikimin, nuk diskutohet, por s'ka ngjë parë, jam shumë i fokusuar tek punët e përditshme konkrete sesa te komunikimi, sepse realisht është një klim Big Brother i politik dhe mediatik, ku askush s'pyet për asgjë, të gjithë i gjimojnë lajmeve sensacionale, pa marrë parasysh a janë të vërteta, janë të pavërteta, i gjimojnë lajkeve, i gjimojnë shereve, i gjimojnë kësaj asaj, nuk kam asnjë ankesë për të tjerët. E para punës një herë, fjala mikë është një fjalë shumë e madhe, unë kam folur në gjuhën angleze për natyrën e marrëdhënies dhe kam thënë një friendly relation, pra një raport miqësor. Në këtë sens kam thënë po, ka qenë një mik, po jo mik në kuptimin që kam ndarë me të jetën për shumë vite. Kam takuar disa herë, kam takuar në zyrën e më të rëndësishme të FBI-s në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në zyrën e New Yorkut, që dihet që është zyra më e rëndësishme e FBI-s, ku nga prezantuar dhe kolegë tjerë, ku nga dhënë dhe nga ato dhurata, nga ato kapele e medalje që në Big Brotherin politik u shfaqen si aparatura për gjimi. Dhe ka ardhur në Shqipëri, kemi takuar, ka pas asnjëherë asnjë interesi im ka qenë që të kem që të shkëmbej biseda, opinione lidhur me ato fusha me të cilat sigurisht ai ishte një ekspert i nivelit lartë, krimi, korrupsioni, pastaj Amerika, Ballkani, Shqipëria, pra krejtësisht pa asnjë marrëdhënie tjetër. Zotë Rama, pse këtë amerikane ose çfarë duhet të ketë dini janë ambasadë amerikane? Nuk keni zhvilluar takime. Unë nuk lajmëroj. Zyrtar të FBI-s kur ka qenë në Shqipëri? Unë nuk lajmëroj ambasadën amerikane kur takoj amerikanë. Janë amerikanët që lajmërojnë ose nuk lajmërojnë ambasadën. Zotë Rama, pse këtë ministri i Shqipërisë duhet të takojë agjentë të FBI-s në praninë e personave të tjerë që janë pjesë e qeverisë? Kam takuar një ndër zyrtarët më të lartë të FBI-s. Dhe çdo zyrtar të lartë të FBI-s do të takoja përsëri sa herë të më jepin mundësia. Dakord, sepse un kam takuar edhe presidentin e Shtetit Bashkuara dhe fakti që presidenti i Shtetit Bashkuara ishte në hetim apo mund të jetë në hetim, kjo nuk ka lidhje me mua apo me këtë qofsh që ne takojmë. Po ne jetojmë në një zonë të botës ku njerëzit merren këto takove, kujt i fole, kujt si fole, po jo çfarë fole ose çfarë tha ose çfarë i the. Kështu që kam takuar dhe kam bërë shumë mirë që kam takuar dhe s'kam absolutisht asnjë problem me këtë. Çfarë? Dhe ndërkohë ndërkohë gjithë kjo është një absurd. Dhe më vjen keq për ju, por nuk ju vë faj sigurisht, sepse juve jeni pjesë e ndërmarrjeve që përfaqësoni, ndërmarrjet kanë, të lutem, të dhash përgjigje. Në akt padin konkluzive të drejtësisë amerikane nuk ka absolutisht asnjë gjë që lidhet
me mua apo me qeverin përveç fakteve u takua këtu, u takua këtu, u takua atje. Ata kanë kryer me fatura. Murdhërë? Takimet në akt padin ku që janë shoqëruar edhe me fatura. Në çfarë gjuhë jeni lexuar këtu? Nuk soni më. Se ju thoni se nuk ka asnjë shqetësim për këtë çështje, por kanë pyetur, do lejoni një hetim parlamentar, një komision parlamentar. Jo s'kam unë asnjë shqetësim për këtë çështje, po jo s'kam unë. Jo s'kam unë. Drejtësia amerikane, e cila e ka hetuar tërësisht dhe që ka dalë në konkluzione dhe ka ngritur akuzë për personin, dhe në rastin konkret ai ka në këtë rast akuzë për konflikt interesi. Konflikt interesi në marrjen e një borxhi nga shoku i tij shqiptar amerikan nga Tropoja, që jetojnë bashkë në New York. Ai ka darkuar bashkë me ju, ka darkuar të gjithë në kohë. Un kam darkuar pak muaj pasi ai ka bërë pagesa. Un kam darkuar edhe me një person non grata këtu në Shqipëri. Kam darkuar në Strasburg me një njerëz që është shpallë non grata. Dhe po pastaj çfarë do të thotë kjo që kam darkuar? Çfarë këto mua bëhet? Do të lejoni një komision hetimor parlamentar për çështje. Për çfarë? Të hetohet kjo çështje, me që të hetohet cila çështje? Kjo çështje është hetuar nga drejtësia amerikane dhe ka dalë konkluzionet. Çfarë do hetohet këtu? Do hetohen fantazitë të shfrenuara të një leadershipi që ka bastarduar çdo lloj raporti me të vërtetën dhe çdo lloj raporti me publikun. Jo, këtë nuk do të kjo nuk është një çështje e parlamentit shqiptar. Këtë vendos në opozitës. Ka një drejtësi në Amerikë, fatmirësisht, dhe ka gjykata në Amerikë. Kështu që nëse ju thoni që drejtësia amerikane, gjykata në Amerikë mund të kontestohen nga vetë gjyqësia e foltores, apo e vullës bashkë me foltoren, apo e tjetrit e tjetrit, kjo është zgjedhja juaj, nuk është zgjedhja juaj. Unë nuk kam asnjë replik, asnjë polemik për të bërë. Unë i them njerëzve, ja ku është pasqyra e të vërtetës sipas drejtësisë amerikane. Pastaj ata zgjedhin cilat nga pasqyrat tuaja të shohin, të ndjekin, të dëgjojnë edhe madje njerëzit zgjedhin dhe të besojnë që një oligark i madh rus ka ardhur në Karavasta për të bërë fitime me shekë dhe me lule shtrydhe. Sot Tirana edhe